dhe mund të vejë dikush dhe u merr të gjitha delet sepse ata nuk i njohin delet e tyre. Dhe imagjino, dëmi që bëjnë këta është shumë i madh sepse këta nxjerrin vazhdimisht student të diplomuar, të cilët kur dalin në profesionin e tyre dhe ata s'din të njohin fjalët e tyre. Por shumë vjen kjo punë zinxhir. Tani ata kanë qoftë drita, qoftë errësira. Ata kanë botuar pa fund, është një industri e madhe e prodhimit të fjalorëve huazime në gjuhën shqipe. Kanë futur në kursinë e gabuar që në kohën e Merogjës edhe atë kursi të gabuar kundër linjës të interesave të popullit shqiptar. Po, dhe kundër të vërtetës. Unë kam reaguar, së pari ju e dini që kam bërë i pari që bëra oponencën shkencore për veprën e ashtu quajtur etimologjike të Qerem Çabeit, dhe sistemi në fakt nuk reagoi për të hapur një debat rreth etnicitetit gjuhësor të Shqipes, por sistemi më lëshua mua fizikisht me dihen ato me përjashtime, me gjyqe, por ata nuk arritën ta mbrojnë dot Çabein, sepse autoriteti i tij u rrëzua që me oponencën e parë. Mandej unë kam bërë oponencë shkencore për veprën etimologjike të Topallit, edhe të tjerëve, dhe së fundi bëra edhe të Recep Ismailit, i cili shtonte edhe ai numrin e serbizmave në gjuhën shqipe, dhe më desh të bëja një artikull tek Nacionali me disa vijime dhe nuk kanë përgjigje.